Për para godinës së bashkisë të Tiranës situata është e qetë dhe punojësit e policisë të cilët kanë qenë të dislokuar për gjatë protestës së ditës së sotme për para bashkisë të Tiranës në këto momente edhe në bazë të urdhrave që i japin e prorit e tyre janë duke lëvizur pasi protesta ditën e sotme ka përfunduar dhe është njoftuar se protesta e rradhës do të mbahet të premten tjetër po në orën 11 për para bashkisë së Tiranës. Ndërsa pas shpinës time theksova janë punonjësit e policisë së shtetit cilët janë duke u zhvendosur në këtë protestë ditën e sotme ka patur një numër të lartë punonjësve të policisë së shtetit, punonjësve të policisë së rendit, forcat shqiponja dhe punonjësit e ndërhyrjes së shpejtë, përveç punonjësve të policisë ashtu siç kemi parë në tre protestat e mëparshme në këtë protestë për para godinës së bashkisë së Tiranës nuk ka munguar gardhi metalik i vendosur nga ana e punojësve të policisë një mas shtesë për mos lejuar qytetarët, përfaqësues të opozitës, antarët e këshillit bashkiak dhe antarët e aleancës për mbrojtjen e teatrit të kombëtar që të afrohen në godinën e bashkisë së Tiranës. Kjo protestë ka nisur ditën e sotme rreth orës 11 të paradites, ku në shenjë revolte qytetarët kanë hedhur në drejtim të godinës së bashkisë moll dhe vesi, nuk kanë munguar ashtu në si në protestën e mëparshme edhe molotovët në drejtim të godinës së bashkisë së Tiranës. Më pas antarët e këshillit bashkiak të opozitës u zhvendosën në një tjetër hyrje të bashkisë, por edhe në hyrjen tjetër ata nuk janë lejuar nga ana e punonjësve të policisë së rendit dhe punonjësve të forcave të ndërhyrjes së shpejtë që të afrohen në godinën e bashkisë së Tiranës dhe të futen në brendësitë të godinës pavarësisht se sot si ditë e premte është ditë pune, ashtu siç ka ndodhur dhe në protestat e mëparshme. Antarët e këshillit bashkiak të opozitës nuk janë lejuar që të futen në ambientet e brendshme të godinës së bashkisë së Tiranës, e cila sot ka qenë e rrethuar ashtu si në protestat e mëparshme nga një numër i lartë i punonjësve të policisë së shtetit, të cilët që në orët e para të mëngjesit janë dislokuar për para godinës së bashkisë së Tiranës. Sa i takon protestës, kjo protestë zhvillohet nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit kombëtar, nga opozita se qytetarët që marrin pjesë në këtë protestë pas skandalit me kompaninë 5D Konstruksion, ku SPAK arrestoi dy drejtorë të bashkisë së Tiranës, Mariglen Qaton dhe Redi Mollën, ndërsa shtoi një tjetër akuzë për Taulant Tushën, i cili në kohën kur janë arrestuar dy nga drejtorët e bashkisë së Tiranës ishte në burg dhe vijojnë të jenë të qëndrojnë të tre në burg me masat e tyre të sigurisë. Dhe qytetarët, antarët e opozitës, antarët e këshillit bashkiak dhe Aleanca për mbrojtjen e teatrit të kombëtar kërkojnë dorëheqjen e kryebashkiakut Erjon Veliaj. Në fillim të kësaj jave antarët e këshillit bashkiak dhe kryesia e këshillit bashkiak zhvilloi një mbledhje se takon kërkesave të antarëve të këshillit bashkiak për një mbledhje urgjente në këshillin bashkiak si dhe një auditim të jashtëm se takon fondeve të bashkisë së Tiranës dhe si janë ndarë këto fonde. Por të dyja këto çështje janë rrëzuar nga ana e përfaqësuesve të mazhorancës në këtë këshill bashkiak dhe pritet që të martën tjetër të zhvillohet një mbledhje, por jo mbledhje jashtë rendit të ditës dhe jo një mbledhje se takon aferës dhe skandalit me kompaninë 5D Konstruksion. Dua të theksoj se ashtu si në protestën e mëparshme, pra protestën e të premtes së shkuar, edhe në këtë protestë në godinat pranë bashkisë së Tiranës nuk kanë munguar punonjës të policisë, të cilët kanë monitoruar këtë protestë ditën e sotme, ashtu si nuk kanë munguar edhe një numër i lartë i punonjësve të policisë së shtetit. Por duhet të shohim qoftë të kemi një skenar të ngjashëm si në protestën e mëparshme ku në përfundim të